Ne kemi në proces disa kantiret mëdha të transformimit të infrastrukturës portuale dhe aeroportuale. Nuk më ka rënë në sy mbase e keni bërë, po asnjë deri tani nuk ka shkuar të shikoj kantierin e Kuksit, ku po bëhet një punë e jashtëzakonshme, e përditshme, me orë të zgjatura për aeroportin e Kuksit. Tani më gjithë aeroporti i ri ka filluar të marrë një formë, edhe pse faza përmbyllëse e punimeve dhe mundësisht fillimi e operimeve do të kërkojë edhe disa muaj. Jemi duke punuar çdo ditë. Në fakt, për i vërtetës, dita ime nisë me telefonatën me ministren në mëngjes dhe mbyllet vonë me telefonatën po me ministren për të qarë shtegun e mbyllur nga pandemia të procesit për aeroportin e Vlorës. Besoj që në ditën e vijim do të kemi një qartësi mbi ecurinë e këtij procesi. Siç e dini, procesi i garës është ndërprer në momentin e mbylljes përgjithshme në pranverë. Do të rihapet aty ku është ndërprer me një periudhë të shkurtër kohe të mbetur. Dhe ajo çka ne duam të garantojmë është që do të ketë prezencë të kompanive të interesuara, të cilat në panoramën globale të krizës janë faktikisht pjesa më e goditur. Flas për kompanitë që merren me aeroporte dhe me transportin aeror. Po ashtu, me të mbyllur procesin e Vlorës, do të sapo të garat mbyllet, ne jemi gati të lançojmë procesin për aeroportin e Sarandës, për cilin është bërë gjithë përgatitja, por strategjia jonë ka qenë dhe mbetet që të bëhen hap pas hapi dhe jo bashkë me njëherë. Aeroporti Sarandës është një aeroport më i vogël, natyrisht me një impakt strategjik për turizmin, dhe ne kemi shumë besim që në rast se Vlora do të jetë një sukses në aspektin e pjesëmarrjes dhe në mundësisht përfshirjen e një entiteti prestigjios ndërkombëtar, atëherë patjetër që edhe Saranda nuk ka arsye pse të mos jetë një sukses. Por Vlora është strategjike në funksionet e Sarandës. Përsa i përket dhe besoj që me këto katër aeroporte, Tiranën, Kuksin, Vlorën dhe Sarandën, ne hymë në një epokë të re, qoftë në aspektin e infrastrukturës aeroportuale, qoftë në një kanal të ri shumë të rëndësishëm ekonomik që hapim, me impakt, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Kosovën, pa diskutim.